Përshëndetje, jam një grua e martuar 31 vjeqare, me burri nuk flasë që një muaj, e gjeta me kunatin time duke e kryer atë punën në shtratë. Kjo ishte arsyeja që unë përfundova në shtratë me kunatin tim 28 vjeqarë, me dëshiren me të madhe vetën për shkakun që burri madrodhi me kunaten do ju të regoj se si ma bënd të atë punën këto tre herë që jam shtrirë në shtrat me kunatin tim, dhe e kam shqyër zogun me te nga inati që kisha me burrin. Kunata ime nuk është as pak e bukur, nuk ka as trup të mirë, nuk ka as gjoks e as vithe, Shalet i ka shumë të hola si shkopenjë, dhe kanë filuar ti dalin rudhat sepse ka filluar që të plaket, sepse i kam bushur 39 vjetë. Ndërsa unë jam 8 vite më herese ajo, dhe kam trup shumë të nëzeth. Sot po të ndahem nga burri, edhe mund të gjej du një djalë të pamartuar atë që bukur që jam. Nuk e di as vetë se burri im lakmoj në kunatin dhe ma drodhi me tëhë i gjeta të dy në dhomën time, duke e ditur që unisha në shtepi ta, pasi që jetojmë të dyja në një shtepi. Unë kam një zakon që nuk me zëgjumi herët, nuk mund të fle pa vajtur ora tre, dhe kunata që ndronë me mua në salon diri në ate orë, dhe shikonim filmat e ndryshem, e madjen nga një herë, shikonim edhe filma duke e kryer atë punën. Bisedonin për çdo gjë, e madje më tregonte dhe i tregoja edhe mënyrën se si e kryeja atë punën me burrin tim. Do shta ajo ka lakmuar për shkopin e burrit tim që i tregova se e ka shumë të madhë, e ndo shta ka lakmuar të kaj edhe moshën sepse të dy janë moshatar. Burri e ka me të madhë, sepse kunati e kishte mesatar në krahasim me shkopin e burrit tim. Për ndryshe, nuk di ta shpjegoj këtë gjë që ndodhi në shtepin tonë. Një natë planifikova që të shikoja një film të ri me kunatën time, dhe kur burrat tanë ikën të flinin, ka ora një mbëdhjet, kunata me tha do iki edhe unë, dhe me falë që nuk do a shikojnë filmin bashkë. Më tha jo. Jo i thash, nuk ka gjë, se ri vetem. Thash me vete, duke tik, për ta kena qërë zoqken me burin e vet. Unë vazhdova filmin aty në salon. Pas një ore, dhe gjova deren e kunates që u hapë, dhe mendova që do këtë vajtur në banjo. Unë përsëri vazhdova filmin. Kaluan njëzet minuta dhe ajo a koma nuk po kthehej. Me erdhin në mendje që të trokisja në deri e banjos e ta friksoja me shaka. Shkoja ty dhe mbes me goj hapur, kur shoh dhere time, gjysëm të hapur apo pak fare. Mandi o zemra, ndë gjova që kunata i thoshte burri tim me lësho se ma doj gjizogun. Hyra me vrull dhe ndeza driten kur i pash, si për njëri tjetrit, me leshuan këmbet dhe mu arësua gjithë Nuk mbaj me nda se qëpar ka ndodhur diri të nesërmen. Të nesërmen, buri nuk ishte ikur në punë dhe kishte qëndruar me mua. Mendova një herë që të bëja hatan dhe të njësësha të kunati për të jathën të gjitha. Por nuk me mjafton të vetëm kaxë. Doja të hakmerësha, kur buri me pa që isha zgjuar, me pyeti me gjysëm zeri, ashtu i fiksuar. Hë, tha qëpate, nuk e di i thash, nuk mbaj menda zgje, nuk e di as shfar me gjeti. A ti i erdi fytyra dhe dolin nga dhoma, sigurisht që shkoj për ti treguar kunates që unë nuk mbaja menda zgje dhe ajo të rinte e qetë. Dole në salon dhe i gjeta duke folur, dërsa kunata, sa po me pa, me përqafoj dhe me pyeti nëse isha mirë. A të dit u kujdes të rditen për mua si ta kisha motër. Kaluan ashtu një javë, dhe unë mezi i shikoja në surat ata të dy, por më deshqet e prisja, dheri sa të gjë që doja, ta qoja dheri në fond. Një natë, Pas i shikuam një emision me kunaten, i thash të flini me heret, dhe vajtën për të fjetur që në orën një, doja që atë të azin të gjumi me heret se zakonisht. Unë pastaj bëra për vete një kafe që most me zin të gjumi dhe u shtriva në shtrat dhe e lash deren pak të hapur dhe qëndroja duke pritur dhe duke shpresuar që kunati im të ngrite i gjatë natës për të shkuar në banjo. Plani im ishte, që pastaj unë të dilja, e ti beja oferten, kunatit tim për shtrat. Qëndrova deri në orën 4, kur pash nga dera, kunatin tim që hyri në banjo. Dolen nga dhoma ime, e mbylla derën dhe kur doli jaj, i fola me zëtë ullet, e i thash. Mos bëj zë, por eja se kam dishka për të thënë. Aja shtu i habitur, me ndoj që nga pas. E mora për dore dhe dolem fare nga shtepia dhe i e u futem në garash. Qfar ka ndodhur, në tha kunati? Unë nuk mund t'i tregoja të vërteten sepse kisha frik se mos në vrikosej dhe me linte mua aty, por ja thash vetëm gjysmen. I thash gruaja ta derdh me dikë tjetër. Sonte të kam thirrur që ta bëjmë atë punën së se bashku, sepse ka shumë kohë që s'më hiqin nga mendja dhe më me vjen gjuna për ty që gruaja ta dredh dërsa ti i rri besnik. Ai bësiesh dhe më tha, për gruan time ti gënjen, sepse gruaja mua s'ma dredh dot, por ti ke hallin tën që ta bësh me mua dhe prandaj i shpiken këto gënjeshtrat. Nuk doja që ta zgjasja edhe shumë me te, duke bërë lojra fjalësh. I jo ofrova afër dhe para syve të tij i hoqa që të gjitha rrobat. Lash vetëm breket, e pastaj ja solla vithet e mia të mëdhaja e të rrumbulla kosura, që ai të më shihte mirë dhe të lëngëzonte për to. U përkula pak, Vithet mu zjeruan e pastaj breket e mija të hola i hoqan nga dalë dhe aj filloj që të nzehej. I shkova për balë, ja mora dorën dhe ja futa me shalev të mija. Ja le viza pak që të shikonte zogun tim të lagësht që kishtë filluar edhe të rrithte. I thasht e gveshi filloh me prek dhe me shtrengoh me sa fuqi që të kesh. Mos vono shumë, sepse nuk kemi ko. Kena që vetën dhe mua, sonte është nata jonë. Filova që të puthja, dërsa aja koma rrinte si i habitur. Ja hoqa robat një nga një dhe ullën e gjojnë që t'ja merja në goj. Isha e mesuar me këtë veprim, sepse buri im, e kishtë me të madhë, dërsa kunatit ja gllaberoja nevojë të gjithin. Pastaj u ngrita dhe ja solla vithet. Ma futi brenda. Filloi me ngadalsi ashtu si i ngathët që ishte. E lusë që të ma bënte më shpejt. Filloi ta shpejtonte pak, por edhe unë e shtyja me vithe për të ndihmuar pak. Pastaj e shtriva dhe i hipa sipër. Kërseja me sa fortë që me kishtë mbetur dhe përplasësha në përrehrin dhe vezet e tija. Doja ta shqyëja zogun nga inati. Renkoja renkoja duke i then, po të lutë të more ma bëj me fort, dërsaj mi shtërngon të vithet. Pastaj më shtërngoj fort. Filuam që të puthëshim ashtu duke e bërë një risi për tjetrit. Indruam vendet. Hunati tashmë u hodhë si përmeje. Ma futi vetëm disa herë, por zogu i mingusht e bëri që të derdhej e të prishej shumë shpejt. E ngrita kokën, sepse doja që ta bëja që mëndurira me te, i thash ma derdhë në gojën time, dua që ta përbi të gjithë lëngën tënë. Ja mora për sëri në gojë, ashtu të lagur si që kishte dhe mambushi, të gjithë gojen me lëngë të bardhë. E përbiva të gjithin, e madje vazhdova edhe disa minuta që t'ja lepia dhe t'ja merjën e goj, e madje edhe veze t'ja lepia me gjuhë. Nëse doni të ndëgjoni vazhdimet e kësaj historie, bëni video në like. Nëse doni të përfundoj me kaq, bëni subscribe. Të gjitha ta që duan të ndëgjojnë, të gjitha vazhdimet, bëni like video